Verim zotim. Dapim pra librat tek letre pare Korinthasve, kapitulli 12, pra kapitulli 12, pra kapitulli 12, 24. Por gjimtyrët tona të hishme ka nevojë, por Perëndia ndërtoi trupin duke i dhënë më tepër nder asaj pjese që e kishte të mangut. Këtë mos kishte përçarje në trup, por të gjitha gjimtyrët të kenë të njëjtin kujdes për njëra tjetrën. Dhe nëse vuan një gjimtyr, të gjithë gjimtyrët vuajnë, kurse po të nderohet një gjymtyr, të gjitha gjymtyrët bashkë me të, gëzohen bashkë me të. Dhe ju jeni trupi i Krishtit dhe gjymtyrët e tij veç e veç. Dhe Perëndia ulluri disa në kishë së pari apostuj, së dyti profet, së treti mësues, pastaj vepra të fuqishme, pastaj dhunti të shërimit, të ndihmës, të qeverisjes dhe të larmive të gjuhëve. A janë vallë të gjithë apostuj? Janë të gjithë profet, janë të gjithë mësues, a kanë të gjithë dhuntin e veprave të fuqishme, a kanë të gjithë dhuntin të shërimeve, a flasin të gjithë gjuhë të ndryshme, a interpretojnë të gjithë, por kërkoni me zemër të zjarrt dhuntin të mira dhe unë do t'ju tregoj një udhë shumë të lartë. Falënderojmë Zotin. Zoti t'japi fjalë, që të mos flasi njeriu. Falënderojmë Perëndin, sepse këto që lexuam dhe ne i takojmë këtij trupi. Dhe gëzohemi për këtë, sepse i takojmë këtij trupi dhe ky trup është i shenjtë. Falënderojmë Zotin. Dhe ky trup e ka zili vetëm djalli dhe do t'i bëj të keqe. Falënderojmë Zotin. Falënderojmë Zotin sepse ne njohëm dashurinë e Perëndisë. Dhe kjo dashuri do të ngelet në përjetësi. Dhe cila është dashuria e Perëndisë? Ka shumë e dashuroi Perëndia botën sa që dha binën e tij të vetëm lindur, që mos të mbas kushdo që beson në të, por të ketë jetë të përjetshme. Thotë tek Gjoni 3:16. Atë nuk e dërgoj në birin në botë që të gjikohet për ti, por të shpëtojt për ti. Dhe kush beson të ka i, nuk gjikohet. Por kush nuk beson të ka ish vetë në atë moment i gjikuar, sepse nuk besoj të biri vetë mblindur i Zotit dhe a i emër kjojt Jezu Krisht. Dhe ne e thirim këtë emër, sepse ki emër është që na shpëton, ky emër është që shpëton. Falënderojmë Zotin se dëgjova në lajme, është një italian, që është shumë i pasur, dhe shikon të gjendjet që njerëzit pra mbitën në det ata që refugjatët që ikin nga shtetet e tyre, e di çfarë bëri ai? Ki njeri i pasur, dështë, dështë mirë dhe një barkë, mori një skaf, që të shpëtoj jetë. Atë bëri pra Jezu Krishti. Kjo është dashuria e Krishtit. Dashuria në shpëtoj dhe dha vitin e ti të vetë në lindur që të shpëtojmë. Dhe ne thirëm emrin e Jezu Krishtit, Perëndia në arilindi, në një shpresë të gjallë dhe ne u bëm bi Perëndie. Falënderojmë Zotin. Dhe kështu, ndërkohë që pranuam Jezu Krishtin, u rilindëm nga Perëndia dhe kështu rrëfyem në një vaftisje të lënive të mëkatit dhe u pagzuam në Krisht. Dhe Zoti brenda në trupin e Krishtit asnjëri nuk do të ndihet vetë i vetëm. Në trupin e Krishtit asnjëri nuk ndihet i vetëm. Njihet në dikush vetëm në trupin e Krishtit, ndihet dikush kështu,
Asnjë njeri nuk ndihet vetëm, sepse së pari na kujdeset Perëndia për ne, na vendosin në trupin e tij dhe njëri për tjetrin kujdesen për njëri tjetrin. Pra kjo vetë ka trupi Krishtit, kjo nuk ekziston i gjakuti në botë. Para ekziston në botë, një trazir, se cili shikon të duket më i miri, jetë më i miri, dhe këto jetuam, se cili në botë do të jetë pra më i miri, të jetë më i pasuri, të jetë më i fuqishmi, të ketë më zgjuarsi. Dhe thot Jeremia, a e kush mburet, letë mburet në Zotin, dhe ne ku mburemi, tek Zotin mburemi. Dhe thot Jeremia, mos të mburet njeriu në pasurin e tij, mos të mburet në forcën e tij, në mos të mburet në zgjuarsinë e tij, por ku të mburet? Që njeh mua. E ke njohur Krishtin? Në qoftë se nuk e ke njohur, kërkoje sot që ta njohësh. Ja, dita e veçantë, dita e shpëtimit. Dhe falenderojmë Zot sepse jemi në trupin e Krishtit. Dhe ndërkohë jemi në trupin e Krishtit, nuk ndjen asnjëri vetmi. Dhe në qoftë se ti ndihesh vetëm, në qoftë se ndihesh vetëm dhe nuk e ke njohur Jezu Krishtin, kërkoje që të vendosi brenda në trupin e tij dhe nuk do të ndihesh më vetëm. Pse? Sepse të veçuarit Perëndia i vendosi në një familje dhe ne jemi në familjen e Perëndis tani. Dhe se njëri kujdeset për tjetrin. Këtu në kishë vëllëzër nuk ekziston, nuk ka rënd bosh, nuk ka zili, këtu ka përullje, dhe shikon njëri tjetrit më të lartë se veten e tij. Nuk ka këtu në trupin e Krishtit kompleks. Nuk ka këtu asgjë, vetëm në botë ekzistojnë këto gjëra. Pse? Sepse këtu kujdeset njëri për tjetrin. Mos u ndje keq që je vetëm, mos u ndje keq që je vetë. Nuk je vetë. Zoti të vendosi në familje, ty je në trupin e Krishtit. Mos u thua që jam vetëm dhe nuk interesohet asnjëri për mua. Mos falenderojmë Zotin. Gjithë interesohemi njëri për tjetrin. Pse? Sepse këta e pam nga Krishti. Kemi ne kujdesin e Krishtit. Krishtit nuk i pëlqeu vetja. Dhe çfarë bëri? Dha veten e tij. Ndërkohë që ishte shkruar, ato të gjitha ranë mbi mua, thotë Krishti. Dhe të gjithë kemi kujdesin e Krishtit dhe interesohemi për njëri tjetrin. Dhe pra interesohemi për njëri tjetrin. Dhe prandaj Zoti kur kërkove Jezu Krishtin të vendosi në trupin e tij që të mos ndihesh vetëm. Dhe kështu që trupi, kur një pjesë e trupit së muret, çfarë bën trupi? Gjithë trupi merr pjesë dhe lutemi dhe gëzohet vëllai. Dhe thot që kisha interesohet për mua, dhe sepse çfarë bën, lutet për mua, kështu nuk themi. Sepse nuk i pëlqejmë vetes tonë, nuk shikojmë veten tonë, sepse unë nuk jam i sëmur, sepse unë nuk jam i sëmur, jam i më i mirë nga tjetëri. Jo, të gjithë trupi vuan, kjo ekziston vetëm në trupin e Krishtit, pra nuk ka këtu xhelozi, këtu ka përulje, dhe shikojmë njëri tjetërin që uajnë për njëri tjetërin. Dhe shumë gëzojmë, gëzojsh që njohë e trupin e Krishtit. Kush e njohë Krishtin, brenda trupin e Krishtit, ka gjetur hirë dhe teperica. Qarë teperica? Teperica të dashurisë e Perëndis. Kjo nuk e ekziston në botë, do me thënë nuk je vetëm, por ke gjetur teperic. Teperica kemi gjetur. Qarë për teperica? Ku te përoj mëkati, te përoj hiri Krishtit, nuk gëzon që gjaku i Krishtit të pastron nga mëkatet, nuk e shkon kur bijem dhe çfarë kërkojmë? Kërkojmë trupin e Krishtit të na ringjalli, sepse kërkojmë që Krishtit të na pastron nga çdo mëkat. Kjo është pra kisha. Në të kjo mburemi, do Jezu Krishti na vendosi në trupin e tij, dhe na pastron dhe na lan dhe kemi të përica në kishë.
nuk e nje këtë të përicën e krishtit këtu në kishë vëlezër. Vla. Këtu shikojmë një grua të ndarë, që është në kishë dhe nuk nje pra dobësi, nuk nje mungesë. Pse? Sepse shikon dashurinë e krishtit brenda në trupin e krishtit, të gjithë interesojnë për ti. Dhe kur mungon nga kisha kjo, them ku je motër, ku je? Marim telefon, ku është motra Lilian, motra Meri? Qështë kjo është dashurinë e krishtit? Këte shikojnë vetëm të trupi krishtit. E ti kje e vetëm. Nuk gëzojsh kje e në trupin e krishtit, nuk... Gëzojsh vëlla, nuk gjen të përica në trupin e krishtit, nuk gjen të përica në fjallën e përëndis, nuk të pakzoj përëndia me frimin e shënjt, ku të mburemi, të këzotit të mburemi, sepse njohëm dhe e kuptuam dhe njohëm ata. Dhe thot, gjërat fizike, që lexuam fiziket, dhe mos janë të gjitha postuj, ta një të themi fiziket, mos të gjithë janë të martuar, mos të gjithë janë të martuar në kishën e krishtit, nuk janë të gjithë të martuar, por motra cila nuk është të martuar brënda në kishën e krishtit, është një mbrekulli, e dini vlezër. Pse? Sepse, me atë motër kë nuk është të martuar, kanë kaluar dhe vitet, ose me atë vla, kë nuk është të martuar dhe kanë kaluar vitet, shënjtërojt e me krishtit. Pse? Sepse jep trupin e ti të krishtit. Sepse nuk shkon të bëj porno. Sepse është në trupin e krishtit. Dhe krishti shënjtërojt me ti, motraj me. Me ti vëlla shënjtërojt. Dhe trupi gëzohet. Dhe shikon të këti zotin. Dhe ti kje vetëm, kje nuk kje martuar, dhe ti kje i vetëm dhe nuk kje martuar. Tjetër kje është i martuar, lavdëron, të falemderoj, Zoti thot, kje më martove, nuk shu nuk themi, kje më ndreke, të falemderojmë, tjetëri prajk, a i falemderojmë Zotin nga të pritësat, dhe ti kje vla kje, ose motër kje vetëm, dhe nuk kje martuar, e di kje jep gudzim, atyre kje janë të martuar, e di që a ishi martuar, merë nga ti gudzim, që e pa martuar dhe këndron të këzoti, e di a i vla ose motër merë gudzim nga ti, dërgo që a ishi martuar mburet të këzoti, shumë merë këtë a i nuk e vleson dhe bet, dhe mund të flasi gruas në njerë keqë, nuk kuptonë. Nuk kuptohen, qarë ke në kokë, këshu mund t'i thot? E mund t'i thot, me ti kju mbleksa nuk kuptoj. Ose gruaja dërgon buri në supermarket dhe thot, more djath. Jo, nuk more, thot, po mirë, patru je në kokë. Je patru në kokë. Nuk me ndonë asgjë, nuk të kam shkruajt uri, thot. E shkon një buri, po nuk më ke shkruar, thot. Por ti nuk mund të amendosh vetë, i thotë gruaja. Do me thë, ndërkohë që vëllai mburet që u martua, sa kalojnë vitet, qarë betë, mësohet, dhe mund t'i flasi gruas në mënyrë të tilë. Unë i pari, shiko motra që është vetëm dhe nuk është martuar. Shiko vëllan që është vetëm dhe nuk është martuar. Unë marë gudzim nga ti, motër, që nuk je martuar, vla. Unë marë gudzim nga ti. Se ti nuk je martuar dhe lavdëron përëndin. Unë jam martuar dhe kujnë e vendos me gruan, grua e me mua, me burin, me gruan. Dhe këtë shpetë, nuk ka qarje në trupë. Sepse njeri merë gudzim nga tjetëri. Njeri jebë mësim tjetërit. Dhe thëmë, mos të gjithë kanë fëmi, janë disa që nuk kanë fëmi. Dhe disa
kanë fëmi. Kur kërkojmë, martuan, Zot na jep një fëmi, kur martuan. Që nuk themi ne, Zot na jep një fëmi. Na jep, Zot një fëmi, një, di, tre, fëmi. Tjetëri, ishë martuar, nuk ka fëmi. Dhe papritur, kalojnë vitet dhe i martuari që ka fëmit, unë të mësojt me fëmit. Dhe i kanë faj fëmit. Ndërkohë që kërkon dhe fëmi, të këpën dhe fëmi, tani fëmit bëjnë të tiret dhe fillojnë nxehen tani prindrit. Gjersa thonë, po, qarë linde ti, linde që të na tërbosh, dhe të tjerë që nuk kanë fëmi, që ndrojnë në trupin e Krishtin dhe lavdërojnë Zotin. Motër, ti që nuk e fëmi, jep guxim atyre që kanë fëmi. Nuk e di. Jep guxim atyre. Prandaj këtu në Krisht nuk ka më bekuari. Të gjithë jemi të bekuar, vëllezër. Dhe të pamartuar, dhe ata që nuk kanë fëmi, dhe të ndarët, të gjithë jemi të bekuar. Dhe të vejat, sepse këndrojmë në trupin e Krishtit, nuk ka më të bekuar, sepse gjithë trupi Krishtit kujdeset njëri për tjetrin, amin. A nuk ekziston kompleks këtu, nuk ka këtu zili, gjelozi, por këtu ka përullje, dhe njëri me tjetrin kujdesen për njëri tjetrin pra. Kjo ekziston të trupi Krishtit, vëllezër të dashur. Prandaj, brenda në trupin e Krishtit, gjetëm çlodhje. Nuk gjetëm çlodhje. Nuk gjetëm tepërica. Nuk gjetëm hirin e Perëndis. Nuk i gjetëm. Nuk shijojmë fjalën e Perëndis të pastër. Nuk shijojmë punën dhe dhuntit e frimës së shenjtë. Nuk shijojmë ëndrat, që shikojmë, që na tregon Zoti. Dhe kalen vitet dhe thënë, Zotë, kurë kam parë këtë ëndër? Dhe do vi ora e Perëndis. Ëndra Jozefi doli pas 22 vjetësh, por doli. Zotë i më thekje, do të më rëngullosh, do më martosh, por akoma nuk po më ndrekjë. Do vi ora e Perëndis. Po sa, do pres 20 vjetë? Po, prit në trupin e Krishtit. Dhe Krishtit do të përgjigjet, sepse brenda në trupin e Krishtit ekziston bekimi, ekziston hiri Perëndis, ekziston të prica e Perëndis dhe të njeri lutet për tjetrin, falenderojmë Zotin, dhe kështu nuk ekziston në trupin e Krishtit, në kishën e Krishtit, me i bekuari, kush është me i bekuari? Me i bekuar është ai, që dëgjon fjalën e Perëndis dhe bën dëshirën e Perëndis. Në mbretërinë e Kijeve nuk do të hi ai që thotë Zot, Zot, por ai që vepron dëshirën e Perëndis në Kijev. Të gjithë jemi të mbuluar me se? Me Krishtin, na vendosi brenda në trupin e ti, dhe të gjithë jemi të bekuar dhe gëzojemi, dhe njëri lutet për tjetrin, falemderojmë Zotin, Zotin na bekoj, amin. Hristos e ta panda profita.